Unë kam 2 vjetë që në fakt nuk jam aktiv në jetën politike, por me sa duket, po vjen koha që të rikthehem përsëri në politikë, sepse... Si pas jush ka patur një komplot ndaj zotit Kondoshi përplasin? Në këtë vënd, pëndodhin gjera të çuditshme. Ka pasur një komplot ndaj zotit Kondoshi, ka pasur një skenar të mirë menduar për të vrar deputetin Kondoshi, dhe unë kam bindjen që ky grup prokurorësh është një grup shumë serios prokurorësh, me njerëz me eksperiencë, dhe kam bindjen se kjo tentativë për vrasje do të zbardhet. Unë po ju them që unë nuk jam Mark Frogu. Unë erdha këtu dhe kam deklaruar plotësisht të vërtetën. Të gjitha gjërat që unë kam pas djeni dhe që i di, nuk më trëmb asnjë lloj presioni dhe asnjë lloj denoncimi dhe asnjë lloj kërcënimi që mund të bëj Ilir Meta apo njerëzit pranë tij për të shtremëruar të vërtetën. Nëse Mark Frogu ka halle të tjera dhe për shkak të këtyre halleve dëshiron mos të tregojë të vërtetën, unë nuk kam ashtu hallesh. Shëgjur Zotit, unë kam deklaruar këtu për pavarësisht se është sekretetimi, për njohuritë mia, për gjithë takimet që ka bërë Kondoshi, Mark Froku, durimi i penduari i kësaj historie të madhe dhe shumë gjëra tjera. Me informacionin që kam unë, jam i bindur që kjo çështje do të zbardhet dhe nga këta prokurorë që po punojnë me prokurtim për të zbardhur. Presim arrestime zoti Prifti, mendoni që do kemi arrestime? Arsyen ju e dini të gjithë. Arsyeja është një urrëtie që ka pas Ilir Meta ndaj meja dhe ndaj Kondoshit për publikimin e videos korrupsionit ndaj Ilir Metës. Keni video zoti Prifti? Nuk kam asnjë video për Shkëlqen Berishën. Kto janë taktika që është duke përdor Meta për të fituar të paktën një pjesë të elektoratit të majt. Por këto janë taktika për të shtrëmëruar drejtësinë. Janë taktika që nuk çojnë drejt zbulimit të vërtetës dhe janë taktika që dhe pulat e mia në Koplik i kuptojnë dhe jo më shqiptarët.